që shë bjë thëmë, mu më kara hi se nusja ma të poshtër që ka mujtë mjëra në e maj kuj. Unë e kom nusën ma të poshtër, ma të kjeqen se di mu. Qërni none me dhimë të kresë më ka bu, dhe që kjo. Qka dhe që kjo? Që është dhe më kone mirë që është të, e sjelshme. E lëmë me të nashë farë nusën, si me në paro telebingo. Ori me telebingo, eee. Po nusën se na kërkosh në dënjë atë zotit, që ka vërbani. E që më stani, se ta shikë thekë, të edhe këqyri që ka. Kukuj. Kje, kje, kje.